Entuziazmi vërejë në fytyrat e tyre, por mosha të cilën kanë nuk u alejoj që ata të paraqiteshin në këtë audicion. X Factor Albania, por i kthehet pas 8 vitesh, kështu duke mbledhur talent nga Maqedonia e Veriut, Kosova e Shqipëria. Për disa është hera parë, e për të tjerë e përjetuar edhe më herët. Kam marrë pjesë në shumë audicione tjera, po për X Factor është hera e parë dhe shpresoj që kam e po një eksperiencë mirë. E dikush prej tyre tregon se çfarë pret nga kjo garë. Mendoj që kjo eksperiencë do të më ndihmoj shumë dhe mendoj që kjo do të më ndihmoj më shumë të arrij muzikalisht. Ndërkaq për dikë tjetër, kjo audicion do të jetë vetëm një fillim për të vazhduar rrugtimet e tjera. Kam besim që kam u pranu edhe shpresoj dhe nuk do të ndalem, do të vazhdoj edhe do të jap maksimumin. X Factor Albania është verzioni shqiptar i The X Factor, i përshtatur nga seriali original në Mbretërinë e Bashkuar për të gjetur talent të ri të këndimit, sezoni pari të cilit në Shqipëri kishte filluar në vitin 2012.